Pylli i Pishporos, një zonë e mbrojtur, vijon të jetë i përfshirë në flakët e zjarrit për të pestin ditë. Era e fortë, sipërfaqja pyjore shumë e dendur dhe terreni i vështirë ka ndikuar që zjarri të përhapet edhe më shumë. Është shkrumbuar rreth 400 hektar tokë. Prefekti Fierit Lefter Shea thotë se her pas here trupat që punojnë për shuarjen e zjarrit janë tërhequr për shkak të rrezikut të madh. Bëhet fjalë për një vatër zjarri të egzageruar në një sipërfaqe pyjore shumë të dendur, në një pyll të shkallëzuar që ka bimësi edhe nga poshtë një sinqure, edhe bimësi të lartë bimësi e pishave, e cila e ka bërë të pamundur në shumë momente, sidomos gjatë mesditës, operimin qoftë me forca zjarfikse, ashtu me forcat armatosura për shuarjen e zjarrit. Pasi zjarri ishte në kuror, në lartësi që edhe 15 apo 20 metra, duke vështirësuar shumë punën e strukturave që operojnë terren. Gjatë kësaj të shtunë është kërkuar ndihmështesë dhe situata është duke u monitoruar nga Drejtori i Emergjencave Civile Haki Çako. Aktualisht nuk ka rrezik për banesa.